Kryeministri Edi Rama u prezentoi fermerëve të Manzës programin për bujqësinë dhe i ftoi ata të përfitojnë nga fondi kombëtar i garancisë. Sfida është si ta kthejmë familjen fermere nga një familje që lufton për mbijetesë në një familje që bëhet minimalisht biznes i vogël. Kjo është plotësisht e mundur, për këtë arsye ne jemi angazhuar dhe në krijimin e një linje financimi të posaçme. Duhet që të nxisim bashkimin për interes, jo bashkimin e dikushëm për imponim. Ai foli për një qasje të rënda e sektorit me ndikim direkt në ekonominë e Shqipërisë, ndërsa bëri përgjegjëse qeverisjen e kaluar për gjendjen e fshatit. Bëjnë gjithfarë lloj llafesh kazani, se kshu janë ato, llafe kazani, kur nga janë bëja NATO, nga ana tjetër e lanë fshatin në një derexhe. Toka është e shenjtë për fermerin, ndaj edhe kryeministri u premtoi se të gjithë do të bëhen pronar të saj mbi bazën e ligjit të famshëm 7501. Ne do të japim të gjithëve certifikatat e tokës dhe do i bëjmë pronar me 7501. Nuk ka tjetër. Por banorët e Manzës përballen edhe me probleme të tjera ku më jetiket janë ndihma shëndetësore, uji dhe infrastruktura. Për të parën, zgjidhja do të jetë e shpejtë, fal shërbimit kombëtar të urgjencës, ndërsa për të tjerat kryeministri u tha se duhet të presin radhën, sepse sipas tij nuk do të ketë investime elektorale. Ne po bëjmë mbase jo gjithçka duhet, po gjithçka mundemi. Duke planuar problemet, por edhe pritshmëritë, kryeministri ka përcjellë një mesazh optimizmi me gjuhën e fermerëve. Mendoj që ne kemi mbjellë dhe po fillojmë të korrim në rrugën e durë. Siç është bërë traditë dhe takimi në Manzë u shoqërua me replika mes kryeministrit dhe të pranishmëve, por edhe me batuta dhe një vlerësim për jelekun mes themën e kombëtares italiane. S'ka ardhur nga puna, ka ardhur nga rakia, të që themun. Sta benissimo. Edi Buffon. Me l'immaginavo che fosse un originale. Dy gjëra mund të them mbas këtyre